dhe luftën e mbaj mend shumë pak, se kam qenë shumë e vogël, vetëm soher shkoj në prekaz, ndjenja është jashtëzakonisht se mendoj që e kam përjetu e ndjej që unë kam qenë aty, ndërsa kur jam me ansamblin dhe kur valzoj për atë dit, ndjenja emocionohem shumë, ndoshta edhe lëtoj për atë ndjesin që ma jep prekazi, se është jashtëzakonisht diçka shumë madhështore që unë nuk e mbaj mend, por nga, do me thonë, nga leximet që kam bërë për familjen jashtëshori, për portretet që duhet t'i dim të gjithë, është jashtëzakonisht e madhe.